në Shqipëri, komandantët komandot shqiptare të njësisë luftarake Shqiponia 1 u kthyen sot në Tiranë nga Afganistani pasi përmbushën misionin 6 mujor të NATO-s. Kryeministri Sali Berisha tha se reforma e ushtrisë do të vazhdojë dhe trupat shqiptare do të marrin pjesë rregullisht në misionet paqëruese të Aleancës Veri Atlantike. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli. Autoritetet shtetërore të Tiranës pritën sot trupat paqëruese shqiptare që sapo u kthyen nga misionet e luftimit në Afganistan. Njësia e mbiquajtur Shqiponia 1 është njësia e parë luftuese ushtrisë shqiptare me misione jashtë vendit. Kryeministri Sali Berisha tha në ceremoninë e posaçme që u mbajt sot se suksesi i trupave Shqiponia 1 dhe Shqiponia 2 janë prova më e mirë e reformimit të ushtrisë shqiptare. Ai tha se Shqipëria do të vazhdojë të japë ndihmën e vet në çdo mision të Aleancës Veri Atlantike, ku prej 2 vjetësh është antare me të drejta të plota. Ju për 6 muaj me radhë, ditën dhe natën, në çdo kohë dhe çdo mot, ndërmohet në fushat, kodrat dhe mendet e Kandaharit qindra e qindra misione, detyra luftarake të suksesshme, u kthyen gjithnjë fitimtar në njësin të ushtarake, në brigadën 525 të ushtrisë amerikane, duke ndërruar kështu flamurin tonë kombëtar, flamurin Aleancë Atlantikut të Veriut. Zoti ju bekoft. Njësia luftuese Shqiponia 1 u nis drejt Afganistanit në fund të korrikut kaluar krahas aleatëve të NATO-s si kontingjent i parë profesionist shqiptar që u ngarkua me detyra luftarake. Pas saj, u nis edhe Shqiponia 2. Ambicia e drejtuesve të ushtrisë shqiptare është që të stërvitin në nivelet më të larta profesionale një batalion luftarak për ta përfshirë në misionet e Aleancës Veri Atlantike. Shqipëria u pranua si antare me të drejta të plota në Aleancën e Atlantikut Veriut rreth 2 vjet më parë. Kjo shënoi rezultatin kulmor të një reforme dhe angazhimit të vazhdueshëm, sepse qysh prej më shumë se një dekade, Shqipëria ka marrë pjesë në misionet paqëruese të NATO-s në kuartër të partneritetit për paqe dhe kartës Adriatic 3 me trupa komando në Bosnjë, Irak dhe Afganistan. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.